Ish kryeministri bulgar Bojko Borisov, 62 vjeç, u arrestua pas ditën e sejmës bashkë me anëtarë të tjerë të partisë së tij në një hetim evropian të lidhur me keqpërdorimin e fondeve të ndihmave të BE-s. Një operacion i madh ka nisur në lidhje me 120 raste në zyrën e prokurorit publik evropian në Bullgari. Bojko Borisov është arrestuar, tha Ministria e Brendshme në një deklaratë përshtyp. Bashkë me tre herë kryeministrin konservator të Bullgarisë, autoritetet arrestuan dhe ish-ministrin e tij të financave, Vladislav Goranov, ish-presidenten e Komisionit Parlamentar të Buxhetit, Menda Stojanova, dhe ish-shefen e shërbimit të shtypit, Sevdalina Arnaudova, ndërkohë që vazhdojnë kërkime dhe konfiskimet në shumë adresa në vend. Shumë detaje nuk janë bërë të ditura, por televizioni publik, BNT, tha se rastet kanë të bëjnë me keqpërdorimin e ndihmave të BE-s. Askush nuk qëndron mbi ligjin, shkrojnë ndërkohë në Facebook kryeministri i ri bullgar Kiril Petkov. Operacioni erdhi pas një vizite në Sofje të kryeprokurores evropiane Laura Kovesi. Ajo përgëzoi kryeministrin aktual për vendosmërinë dhe leadershipin, si dhe për vizionin e tij në luftën kundër korrupsionit. Në fakt, ish kryeministri është goditur nga një seri akuzash për korrupsion në vite, por ka mohuar të ketë keq vepruar. Shembulli më i sikletshëm ka qenë në 2020-ën, kur u publikuan foto që tregonin atë ndërsa flinte me armë, ose me tufa kartmonedhash 500 eurosh apo shufra ari pranë.